Unternehmen Flamur Schalinger Firma Focus Strategie GmbH në Grendelstrasse apo Grendel 19 në 6004 në Lucernë dhe japim semonline matematikë kem ditën e martë 31 gusht 2021 dhe jem të detyra numër 2B të një po kërkohet këtu që të spojlojmë dhe një apo që të vizatojmë dhe një qëra dhenës të dytë. Qëra dhenës të dytë e kërkon një qmim fix për 60 frank, dërsa për gjdo kilometr, pastaj, 50 trap shtetës, të gjdo kilometr 50 trap e marrëm këtu përshem 40 frank, 40 kilometra, që i bjen 50 trap për kilometr, 40.5, dhe kjo është të thjesht 20, dhe thot 20 frank ma shtrajt, na pas të përfilim këtu, me 60 franga është 20 franga është trajt, dojmë këtu në 80 franga. Pas taj të thotë gjdo, në këtë ras 20 km, apo këtu hapet e këmë shumë, 40 km, të thotë gjdo 40 km, 20 franga shumë. Dhe kështu kalon, kjo 160 është pas taj 140 franga. 180 është 160 franga. 200 ndiko në kam një gabim. Dhe thot, 40 është shkon këtu me 20, ma shumë dhe thot 60 plus 20, 80. 80 shkon me 100, 120 shkon me gjithashtu 120, 160 shkon me 140, këtu është gabimi. 160 km shkon me 140 franga. 200 km shkon me 160 franga. Shpinderi këto 200 km të më shku me 100 frank plus 60 dhe 160. Këtu më kanë duhet t'i konë një gabim, dhe 40 km kem 20 frank. Ma shumë, 40 shku me 80. 80 me 100. 120. Duhet pasaj më shku me 120. 160 me 140, po 200 me 160, kjo është rregull mirë është kjo. Kjo do të thotë është funksioni i dytë. Nëse kërkohet me kalkulu këto pjerësi, na po e dim pjerësi është 0.5. Thjesht i marrim dy pika. Mundemi marr këto dyja dhe këto në fund në një. Mundemi marr edhe dy më të përafërt, pa rëndësi. Dhe thjesht mirë pastaj të të diferenca në lartësi pjestu për diferencen në gjëndësi. Në dhe të këtu përshem nështë të përshku nga kjo pika këtu 80 në altë në këtu në që e vjen kjo kështë dikon në 180. Në dhe të këtu kemi në altësi në 100, ndërsa këtu prej 40 në 240 është 200 diferenca dhe pastaj e kalkulojmë 100 pjesë për 200. Dhe thot, pjerësia kalkulohet kështu, ndryshimin e altësi, pjesë për ndryshimin e gjëndësia, po, sa po lëvizim për para, pastaj sa, po shkojmë për pjetë, dhe shumë këtu se është thjesht, këtë rast 240 minus nëllëci është 180 minus 80. Aty e kom matë. Pjestu për 240 minus 40. Dhe kjo është thjesht 100. Pjestu për 200. Një pjestu për 2. Edhe në rastin e parë mund marrë këtu përshem pikën A dhe pikën B dhe matëm këtu. E shumë për levizim këto 240 minus 200 do të për levizim 160 këto poshtë të dhe 160 km kemi pjerësi 0 pas taj pjerësi jashtë
në altësi ca për lëvizim 200 minus 160, ta, të pika dhe të nga A në B, përshkujmë nga 160 që në 200. Minus 160 edhe pjestu për pikes A në B në horizontal levizim nga 240 minus 200 edhe shumë këto diferencë është pra 40 pjestu për 40 apo në një me tjera fjall 20 km shtes për gabim është kjo të me qenë gabim. Pa tjetër së është gabim, sepse këtu në skicë do të më shiku cilat vlire, se nuk e kom vizatu dhe aq sakt nga 240 dhe në përpjecë është 160 në 220, dhe thot pika B nuk qenë ka në nalëcim 200, po 220 dhe tani e kemë këto dhe thot diferentin 60 pjesëtu për 40 është 1.5. Ti do thot është pjesëtia 1.5 që i bjen gjdo pas 160 km vë distancë gjdo 100 km pagum 150 fra më shumë. Kjo është super krasim. Mirë.